Në qovë se duesh vërtet t'ja dhe. Fëmijët, vajza tona po rriten me dashurin më të madhe, me dashurin time, me dashurin e Albës, me dashurin e dy nënave që i mësojmë vajza tona që dashuria është diverse. Nuk e kemi bërë në bashki, e kemi bërë në taracën e bashkisë, nuk e kemi bërë në zyrat e bashkisë, në të cilën na përgëzonte për guximin që kishim, dhe kjo ishte gjithçka. Por, ka dhe nga dhe... kanë nga ata që janë dashur vërtet shumë dhe nuk ja kanë dalur nuk ja kanë dalë për shkak të presionit të shoqërisë. Dhe për këtë më vjen keq. Ndërkohë, fëmijët si ndjehen ata? Shpesh njerëzit që nuk ju përkrahin juve ose nuk përkrahin një familje të tillë, shpesh thonë se çështja është se si mund trajtohet një fëmijë përballë dy personave që kanë një gjini të njëjtë. Ju e keni një eksperiencë të tillë, si e përshkruani këtë raport që keni me fëmijët tuaj, por edhe fëmijët bashkë me juve? Fëmijët, vajzat tona po rriten me dashurin më të madhe, me dashurin time, me dashurin e Albës, me dashurin e dy nënave që i përkasin. Ne jemi përkushtuar ndaj vajzave tona, i duam vajzat tona, sakrifikojmë për vajzat tona, i mësojmë vajzat tona që dashuria është diverse. Nuk duhet të luftë. Kanë arritur ta kuptojnë këtë? Po pse mos ta kuptojnë? Ne kemi me respekt, me dashuri, me mirëkuptim, edhe me zënka sigurisht. Si çdo çift tjetër, edhe pse mos ta kuptojnë? Përmende, Alba, pak më herët që keni marë kërcëtime të ndryshme, madje edhe me vajzat e juaja. Cilat ishin ato kërcënime që marët? Ti ishim duke pyr, kuptua më vonë ku ishim, sepse mesajji kërcënimit është lexuar gati një javë pasi kishte ardhur. Dhe kur bëm lidhjen e orës ditës e tjera, kuptuam që ishim me vajzat në një kafene, duke pyr kafene të katërta, sepse ishte fundjavë dhe përktheshim nga këndilërave. Dhe kërcënimi ishte që dhe ju fusim të lumbin në lullet balit, do për një kaljen e fjellë, por nga duhet kalojnë. Ndërko, këtë kërcënim ishte në syrin e dy gocave tona të miturat, 3 vjetë. Po pra ndërkohë që ishim me vajzat? Kemi ishim me vajzat. Dhe ishte kërcënim me jetë. Çështja tani është në... E keni dërguar çështjen tek autoritetet për kaca, apo jo? Kërcënimet që merë. Desha të pyes në raport me bashkin e Tiranës. Ju e bët një kërkes tek bashkia Tiranës dhe pash disa lajme që një përkrahje rëtë kësaj është dhënë nga nënkryetarja bashkisë. Si ka qenë relacioni juaj me bashkinë dhe përkrahjen që keni marrë nga Tirana, nëse mund them zyrtare? Atër, po them që ne, martesën tonë, nuk e kemi bërë në bashki, e kemi bërë në taracën e bashkisë, nuk e kemi bërë në zyrat e bashkisë, që do të thotë taraca bashkisë, i jepet çdo qytetarit Tiranës për të përdorur përsa ko kanë marrë lejen për kace. Mund tjetë për dasë, mund tjetë për ditlindje, mund tjetë për pagzime, nuk e di për qëfar do lojgjëje. Në momentin që ne kemi telefonuar që në janar për të parë a ishte kjo datë e lira po jo, dhe përgjigjën e kemi marrë diku nga periudha prill, e kemi marrë përgjigjen që... Shtu që nuk në kanë trajtuar ndryshe nga qytetarët e tjerë, në kanë dhënë një të drejtë që e kanë gjithë qytetarët e Tiranës, nuk jemi dikush të adje jeni diskriminuar pozitivisht apo negativisht. Shqyshyrë nuk jemi diskriminuar as pozitivisht, as negativisht, dhe nënkryetarja e bashkisë tjeshtë dha një tha fjallën e saj, në të cilën na përgëzonte për guximin që kishim, dhe kjo ishte gjithçka. As nuk na dha bekimin si punojse bashkisë, as nuk pati asgjë ligjore, kështu që të qetësohen njerëzit, akoma nuk është ligjore, por ne do luftojmë që të bëhet shumë shpejt e tillë. Ju do të luftoni që të bëhet shumë shpejt e tillë. Është në diskutim kjo çështje, po synohet që të ndrohet ky kod në Shqipëri apo
me rastin tuaj ose me këtë simbolik dhe protestë që bët, duhet dhe po thirrni që të nisin çështjet edhe në kuvend. Kjo çështje ka më herët që është hedhur në diskutim. Por ishte lënë për gjysmë. Por ishte lënë për gjysmë. Tani në datën 17 në shkruam në gjendën civile dhe dorëzuam një kërkesë ku mund të shpallni martesën tonë. Tani do marrim kërkesën, atë përgjigjen e kërkesës dhe më pas do vazhdojmë hapat e mëtejshme ligjore. Po, vajzat gjatë ceremonisë si reaguan, Alba dhe Lira? Vajzat tone janë shumë emocionale, nuk kishin qenë asnjëherë në ambient me kaq shumë njerëz. Ishin pak ekiparësisht fëmijë, po, njëra. Ekiparësisht fëmijë kur janë të vegjël janë të rrethuar me shumë njerëz